Ja Krishti lin lavderojeni, ja Krishti qelit vjen dilni pritemi. Besimtarë dhe besimtare, njerëz të bekuar të Zotit, lindja Zotit ton Jesu Krisht transmoi lindjen njerëzore të njeriut. Zoti nga Perëndi kthehet Perëndi njeri dhe jeton bashkë me njerëzit dhe rrin bashkë me njerëzit. Vetëm nga mënyra e lindjes së Zotit Krisht, ne duhet të kuptojmë se sa mirë është jeta, se sa fort duhet ta duajmë jetën. Zoti erdhi mes nesh duke na dhënë shpresën, paqen, dashurinë, zemrën e tij dhe jetën e tij, që kushdo të besojë të mos humbas. Linja e Zotit transformoi jetën njerëzore, transformoi njeriun. Ai u bë Perëndi njeriu duke na dhënë frymën, jetën, shpresën për të jetuar jetën më mirë, për të pasur bekimet e tija më të mira. Duke ndenjur me ne, Zoti bëhet foshnjë bashkë me ne. Ai na mësoi çdo ditë që të rritemi dhe të kemi kujdes. Sepse ne e kuptojmë fatkeqësitë që ndodhin nëpër botë, problemet që kemi në familjet tona, njerëzit në nevojë, le të lutemi vëllezër dhe motra gjithë së bashku, edhe për ndalimin e luftës në Izrael, ndalimin e luftës në Rusi, sepse nëse Zoti është dashuri, ne nuk kemi nevojë për këto gjëra, ne kemi nevojë vetëm për bekimet e tija. Prandaj Zoti lutet bashkë me ne në këtë prag krishtinësh, le të lutemi për linjën e Zotit tonë Jesu Krisht. Bekimet e tija qofshin gjithmonë mbi popullin tonë. Gëzuar dhe për shumë vjet linjën e Zotit Krisht. Gëzuar dhe për besimtarët e krishterë katolik. Paqja dhe bekimi i Zotit qofshin. Gëzuar dhe për shumë vjet.